nga sepse mund ka shkaktoj edhe komplikime, ndërsa magneziumi po. Merit. Edhe ka shumë forma të magneziumit, ka glicinat, pra aminoacid i lidhur me magnezium i lidhur me aminoacidin e glicinës. Po. Ky është një një element ose një lloj i cili mund të merret. Ezëm është magnezium citrat, i cili lidhet me problemet e kapsllëkut. Është magnezium taurat, që lidhet me problemet e sistemit kardiovaskular. Pa. Është magnezium karbonat dhe magnezium oksid që këto nuk përfiten. Pra forma. Tam këto të dyja mos ti marrin thua. Pra magnezium karbonat dhe magnezium oksid jo. Nuk përfiten. Magnezium i glicinat është një magnezium i cili përfshin coptimin dhe zbërthimin e kolagjenit. Kolagjeni është elementi numër 1 që i duhet trupit njerëzit, sepse proteina jon shtresa lëkurës tonë përbohet nga elementet e kolagjenit, tendinat, artikulacionet, ligamentet, lëkura, pra çdo element i organizmit tonë ose i strukturës tonë anatomike lidhet me kolagjenin. Dhe nëse ne nuk kemi lëngje të mjaftueshme të stomakut, as kolagjen nuk do të kemi. Lëngu i kockave, Luciano më shëtë kolagjeni. Është nga më të mirët, apo merren kockat që i zinë për shumë orë? Kockat zinë mund të përzihen, mund të kombinohen pak me uthullën e mollës, pak me vaj ulliri dhe është një kolagjen i mrekullueshëm. Një lumë besoj mjafton për gjellën apo për supën. Tek fëmijët është i domosdoshëm, tek fëmijët mund të kombinohet pak me mjalt organik, tek fëmijët mund të kombinohet pak me vaj ulliri, sepse vaj ulliri përmban, ne kemi harruar një esencën e vaj ullirit, sepse vaj është një ndër ushqimet, një ndër ilaçet më të mira të botës që parandalon me 40% rrezikun e infarkteve akute të miokardit. Ne fatmirësisht kemi vaj ullirin në Shqipëri dhe me çmim tulet madje. Nuk e përdorim vaj ullirit. Sa çfarë përdorim ne? Nuk e përdorim, nuk e kemi kulturë që të përdorim vaj ullirit si ilaç mjekësor. A, si ilaç mjekësor, pra që ta marrin një lumë. Shumë sakt. Pijet esëll për shkak të pijet, është ilaç mjekësor, është ilaç mjekësor i cili është një ndër ilaçet më të larta që parandalon me 40%. Nuk ka statistika më të larta që lidhet me 40%. Ka statistika që lidhet me aspirin, parandalon me 40% infarktin akut të miokardit. Pa shiko. Takë aspirinat, hollusit e gjakut, te personat që marrin hollus gjaku ka për studime 10 deri në 15%. Vaj ullirit përmban polifenol, përmban karotenoid, përmban acidin, është një acid aty i cili quhet acidi olearonik. Ose acidi lipoik, acidi linoleik. Po, i pagatuar, gjithmonë, flasë. I pagatuar, një lukafe në mëngjes, në drejt. A e kompeson në vaj ullirit i gatuar? Jo, jo, nuk e kompeson do. Pasi digjet oksidohet. Acidi, vetë aty vaj ullirit ka një acid tjetër që duhet acidi galik, acidi tanik, ka epigala, ka tekingalat, pra ka disa elemente që këto futën muskulin e zemrës dhe oksigenojnë shumë muskulin e zemrës, arteriet e zemrës, arteriet koronare, pra shkaktojnë reflekse dhe i të parasimpatike dhe reflekse tonifikuse. Vaj ullirit është tonik. Edhe imaginojnë, një si një, kur hynë në pjesën e zorës, i kënaqë zorët e holla, ka kënaqë punën e stomakut, punën e mëlqis, edhe zemra kështu... Ato vdesin për pak vaj ullirit. Vdesin, sepse qetësohet funksioni hap, edhe madje personat që kanë probleme me kolitin, gjëra parë, qukë një shishe regjia. Po duhet ekstra i virgjër besoj. Po nuk duhet, pra i marri, kombinuar... Se mos marri nga ato vaj në ullirit që e blinë në supermarkete dhe konsumim njësë për njështë. Nuk është vaj ullirit ashtu, vaj ullirit duhet vaj ullirit organik, pra që tjetë taman vaj ullirit i freskët, nuk është se duhet i kombinuar me vajrat të tjertë. Po mirë, po tani të burimi nuk dhe marrë shdo ditë, po ideja është ta keshtë mirë. Pra ideja është edhe nuk është se vuat, sepse Shqipëria është një vend i bekuar nga pemët e ullirit. Nuk është është një zonë që nuk ka pemë me degullire. Kështu që është një ilaç kryesor, e vetëm për zemrën, por dhe për të parandaluar sëmundjet neodegenerative të trurit. Luciano, me që e nisem me hapjen e gojës, që paka shumë solëm atë atmosferën e gjumit, për të mbyllur, të mbyllim e gjumin, sa duhet të flem, sa është e shëndechme, që edhe funksionet e organeve tona të jenë mirë? 7 orë dërin 8 orë, sepse me jetesin që sot bëhet, mos fjetja, si rrezik shumë të madhë të sëmundjeve të kujtesës,